përshëndet të të dashurmisht të televizorin publik shqiptar. Kalendarit tom të ditë dhe festimi në shtuar edhe një fest tjetër e dinit të festën e 14 shkurtit, e cila është dita e talenteve. Në dje, pikërisht më datën 14 shkurt, në shumë shkolla të Tiranës janë organizuar aktivitetet të ndryshme ku në qëndër ishin fëmi dhe talente të spikatuar në fushat të ndryshme, të artit dhe të shkencës. Dhe fëmi të talentuar ka plot, por e dini se cilët kemi zjedhur ne? Mandishtin. Për piktorë, çdo stil është e bukur dhe ka veçantinë e saj. Dhe me sa duket, jetës toni për çeka pamja e liçenit në stinën e dimrit. Ju jetën e njini pas e për shumë vite më radhë ka drituar emisionet e fëmive në televizionin publik shqiptar. Por ne sot nuk e kemi zjedhur jetën si një drituese të talentuar, por kemi spikatur talentin e saj në piktur. A e dini që jeta pikturon vërtet shumë bukur? Ajo nuk e thot të se është modeste, me gjitha të këto nuk e them asun. E thonë mësuesit, specialistët, e tërgon dhe vetë fakti medaljeve të shumta që jo ka marrë dhe ekspozitave që ajo ka hapur. Por për më tepër, të na i thot vetë jeta. Jeta! Më faj që të ndërpres punën dhe frymëzimi, është as pak problem, sepse edhe mund të vazhdoj. Në rregull, jeta, si gjithmonë shumë e këndshme, po dua të di çfarë ke aty, se di që ti aty ke piktura. Atje janë shumë nga punimet e mia dhe sigurisht që do t'i tregoj edhe ty. E më lexova në mendje. Këtu është një pikturë, për të cilën janë frymëzuar nga piktori i madh Pablo Picasso, është një abstraksion ku tregohet njeriu me dy fytyra. Njeriu me dy fytyra? Po. Dhe me vetë do si për buzë. Është piktura tjetër. Këtu kanë pikturuar një fshat dhe do të thotë që fshati është i braktisur, sepse shumë shqiptarë kanë shkuar në emigrim edhe këtu tregojnë fshatin e braktisur. Këtu është një vazë me lula, të cilën e kanë pikturuar në kursin e pikturës, ka qenë një model i dhënë nga Zysha. Dhe me thënë kjo vazë ja ka qenë e vërtet dhe ti ke pikturuar. Natyre që. Këtu është një pikturë e piktorit Jose de la Riva, të cilën e kam bërë për sëri, por kam bërë shumë ndryshime në të. Është një grua të cilës i ka vdekur i shoqi dhe ajo është shtatzën dhe me ndonë për të shoqin dhe për të birin që do të vi në jetë së shpejti. Një vazë tjetër me lule, po e njëjta, vetëm se sfondi dhe... O, bobo, s'fona lë kjo era, o era mina. Vetëm se sfondi është ndrysha. Edhe këtu tonalitetet janë... Po, janë më të forta dhe shumë ndryshe nga piktura tjetër. Po, era le të plasi pikturat e tua janë shumë të bukura. Këtu është cirku. Kam shkuar një herë në cirkun e Tiranës, sepse nuk më jepet mundësia që shpesh të shkoj atje, sepse jam shumë e zënë me kurse dhe me aktivitetet të ndryshme, dhe kur shkova, mendova që pse të mos pikturoj diçka për cirkun. Tani kemi të bëjmë me shkrimtarin... Lërm t'a gjej, David Copperfield. Me shkrimtarin tim të preferuar, Charles Dickens. Dhe kjo është një pjesë nga libri David Copperfield. Kam lexuar librin dhe kam pikturuar. Më shumë pëlqeu piktura apo libri? O, libri sigurisht. Po edhe piktura s'diskutohet se kam bërë vetë. Dhe një nga pikturat e mia, ti tjera, që kam pikturuar veten time, duke mësuar në një dhomë me të gjitha kushtet, kur i tham, duke u marrë me televizionin dhe mjekësin të cila më pëlqen shumë, duke kontroluar në kompjuter. Dhe kam shënuar një thënie, parësim nuk ka qytetërim. Ndërsa pas 15 vjetësh, unë e imagjinoja veten një kirurge plastike, profesoresh, doktoresh, dhe gjithashtu edhe prezantuese të emisionit Trupi dhe Shëndeti. Kam shënuar dhe këtu gjithashtu një thëndje që të ushtrosh talentin tënë është lumëtëri. Pra po ta bëjmë një propagandë kështu para kohe me doktoresh jetën, e cila do jetë kirurge vërtet shumë e mirë, ju asiguroju, edhe gjithashtu shumë simpatike. Besoj të ju bjendo një kirurge më e mirë se kjo. Shumë faleminderit, por unë nuk do të vazhdoj vetëm në rrugën e mjekësisë.
cilësi si që kam ndër, por gjithashtu edhe arti nuk t'a lë pas dore. Se fakt është pak në kontradikt, gjithmonë ka qenë arti që ka patur më shumë jepte më shumë vend fantazis, gjërave jo shumë konkrete, dhe mjekësia që është shumë konkrete si shkencë. Mi qita të jeta, kush ka qenë e pare, do këthem sërish të pikturat, kush ka qenë personi i parë që t'ka thënë, ti jeta ke vërtet shumë talent? Personi i parë që më ka thënë, ka qenë edukatorja. Që në kopësh? Po, që në kopësh, po pa harruar edhe babin, i cili më ka dhënë një ndihmës shumë të madhe për të vazhduar rrugën e pikturës. Cila ka qenë piktura jote e parë që mbahet mend, që ka qenë pikturë si thuaç për ta mamit? Do ta them, po mos qesh, ha? Ka qenë një pikturë që pata bërë në vitin 1997 me trazirat e asaj kohe. Dhe aty pa ta vërë disa njerëz duke gjuajtur njëri tjetrin me mitraloz, me pushke, me cifte, ku di unë, dhe disa bomba që pëlqisin. Shumë pajsore pas ke qenë. Megjithatë, ti më përpara më the që të hanë shumë kohë kurset e ndryshme, aktivitetet jashtëshkollore, po me mësimet, do me thonë piktura, ndërhyjnë pak në mësime, është e vështirë, do me thonë, se normalisht është e vështirë të merresh me shumë aktivitete dhe t'jesh në të njëjtën kohë zënë mirë. Unë e di që t'je një zësë shumë e mirë. Faleminderit. Unë merë me shumë aktivitete. Tani për tani merë me kursin e pikturës dhe gjithashtu atë të gjermanishtë, sepse anglishtën për moshën time e kam mbrojtur. Më hanë ko, po për mendimin tim unë gjej kohë të gjithave për t'i kurer se cilën në kohën e duhur. Edhe piktura nuk ka mendimin se mund të kryojnë dhe një problem në mësimet e mija, sepse përderi sa më pëlqenë shumë, nuk ka asë një problem. Ku ka dëshirë ka dhe një zidhje. Pa. Dhe jeta, mund më flasësht pak për ndo një nga ekspozitat e tua që ka hapur, për ekspozitën e parë fare, që unë e di që jeta ka hapur që kur ka qenë në klasën e dytë. E vogël fare dhe jeta hapi ekspozitën e saj të parë. Është e vërtet, unë kam hapur një ekspozit në klasën e dytë, kur kam qenë në klasën e dytë, televizioni ka qenë një pranishëm atëherë, televizioni shqiptar. Kam hapur tre ekspozita gjithsej. Ekspozita e parë që unë kam hapur ka qenë tema Thuaj po për fëmijët. Konferenca globale. Asa kohë. Po, medalje të ndryshme që ka marrë? Po, unë i kam këtu atë medalje. I ka dhe me vete. Samir. Atere, këtu është çmimi i fundit që u kam marrë. Një çmim inkurajues në revistën Trendy me USAID-in për një klaster turizmi. Organizoj kjo konkurs, unë dave me të shmimin një kura juas. Shumë. Êshtë një artikull këtu, ku është edhe emri im këtu, jeta Deda, shkolla Gjon Buzuku. Shmimin një kura juas. Qfar djesi është të dali në revistë emri jatë? E kam të piktura. Êshtë fotokopja asaj pikture, sepse pikturat nuk thënë, pasi qojnë në konkurs, është ditë qka që na e prish pak qefi në fakt në piktorve. Me gjitha të idea mbetet. Çmimet të tjera është çmimi që kemi marrë në Maqedoni në maj të këti viti, më 23 maj, ku ishte çmimi i parë në grup, me mësuesa Atixha Arapin, ishim rreth 12 në zënës, marrëm çmimin e parë në bitola të manastirit. Ishin temat e lira, unë kisha quar një temë për kopshtin zoologjik. Ja ku është edhe emri im këtu, diploma, jeta deda. Shumë bukur. Edhe në revistën Mrekullia, po, ishte një rikrimi kopertinave të asaj reviste, unë fakt pa ta bërë të ndryshime, dhe biles Jurisu kishte pëlqyer shumë, sepse nuk isha i qëndruar strikti asaj kopertine si të tërë pjesëmarrësit e tjerë. Ndërsa këtu në revistën Nye, mos më thuaj fotografia jote. Jo, nuk është fotografia ime këtu, por kam qenë pjesëmarrëse e ekspozitës që është hapur, biles ka marrë edhe pjesë si vjetë. Unë kam marrë pjesë në shumë ekspozitat të tjera, ekspozita e fundit ku kam marrë pjesë jashtë shtetit, ka qenë ajo në Poloni, para dy ditësh kam dërguar piktura, mësuesa Atixha Arapin, tema ishte Child and the Dog, fëmija dhe qeni. Pikturova disa fëmi me disa qenush që kujdeseshin për ta dhe qenushët, një fëmi po qante, e i conte qante, që ajo e kishte humbur, e shumë piktura të tjera. Kam marrë pjesë me profesor Bashkim Dervishin të cilin edhe atë e përshëndes shumë, në ekspozitat të tjera në Rumani, Bulgari, në Çeki, në Rusi, edhe më mësëse ati Gjarapin ka marrë pjesë në këto shtete në për ekspozitat të ndryshme, duke mos haruar edhe ekspozitën e Kinës, ku pa ta pikturuar nën Terezën me 5 fëmijët e 5 racave të 5 kontinenteve.
Jeta, un pas që ti ke pikturuar shumë, dhe me thënë, pikturat e tua, tema kryesore ishin ato sociale, për dhunën që në 97-ën, për arsimin, pra, çfarë tema të pëlqen më shumë? Megjithatë, kishe pikturuar dhe natyrat të qeta, çfarë tema të pëlqen të pikturosh? Pikturoj tema të ndryshme, por temat që më pëlqejnë më shumë, siç e the edhe ti, janë ato temat sociale, në formë posterash, po dua që të pikturoj piktura ku protagonistët janë njerëzit. Njerëzit, dhe kryesisht normalisht fëmijët. Po. Si dhe për moshë. Pikturoj piktura për moshën time. Dhe aty ti kishe një pikturë që ishte frymzuar nga Pablo Picasso. Po cili është në përgjithësi piktori jot i preferuar, se Pablo Picasso është me abstraksionin, është një çiksi i thellë për të kuptuar. Kush të pëlqen? Mua më pëlqen shumë piktor, por ndër të preferuarit e mi të cilëve u kam parë pikturat, sepse unë nuk kam mundësi që t'i shikoj të gjithë pikturat, Caravaggio, edhe Leonardo da Vinci, të cilin e kam idhull. E kush nuk e ka idhull Leonardo da Vinci? Po se përfundim, pse nuk qesh Mona Lisa? Nuk e di këtë, duhet ta thon kritikët. Në rregull. Po në të ardhmen tënde, siç e pyesin të gjithë tani, çfarë dëshiron të bëhesh në të ardhmen tënde? Duke përfshirë tani në shkollën e mesme do vazhdosh për pikturë? Jo, nuk do vazhdoj për pikturë, jo. Pikturën do ta vazhdoj thjesht për qefin tim kur thon, por nuk do të vazhdoj për pikturë. Sepse unë jam dhënëse me nota shumë të mira dhe në qo se do të shkoj në lice dhe tërë ajo punë që kam bërë duke mësuar gjithë shkollës të djeqare, unë atje vetëm 2 vjetë do të bëjë lëndët kërësore do me thënë, që bëhen edhe në gjimnazit e përgjithshme dhe pikërish nuk duha që t'i lëmë simet. Nuk duha që të vazhdoj vetëm për pikturë dhe vetëm t'i përkushtojnë asaj rrugën. Unë duha të mere me të gjitha fushat e jetës. A e dini që ta pak vajza, pak zënës që akoma logikojnë këshu, pas një kasa që thonë, të shkojnë në shko pikturë, mos mësoj fare, vetëm futi një pikturë aty edhe merë notën. Po... E po duhet a dinë që edhe për pikturat se e vështirë është që ti bësh. Vërtet shumë bukur. Dhe më përqesh shumë mënyra jote të logikuar i tjeta. Dhe fundit fare, nëse do zidhje, do duhet të zidhje ndërmjet pikturës dhe kirurgjisë, këtë zidhje. Jam shumë kurioze ta di. Pasi shoh që me të dyja edhe mjekësinë, edhe pikturën i kemë shumë pasion. I kam qejf të dyja, po tash këtë zgjedh. E armia ime do të ishte më e sigurt me mjekësinë. A bëj një pyetje të fundit? Pasi jeta gjithmonë kur ka ardhur dhe në televizion nuk ka qenë asnjëherë vetëm. Pra saj ka qenë gjithmonë një person i cili jo vetëm që nuk mërzitej, po e priste gjithmonë me shumë krenari dhe shumë dashuri. E dini se cili është ky? Është gjyshi i saj. Një njeri vërtet shumë i mrekullueshëm dhe s'i ke marrë dorën me gjyshe. Megjithëse tani do thua vajzat e reja, gjyshi është i kohës shumë përpara, domethënë nuk ka mentalitetin ton gjyshi. Ti megjithatë gjyshet e do vërtet shumë. S'i ke marrë dorën. Gjyshin e ka marrë dorën shumë të mira. Edhe Biles jemi bërë kështu si shok, megjithëse kemi diferencë shumë të madhe moshë me njëri tjetrin se sa është gjyshi. Unë e përshëndes shumë gjyshen time, edhe gjithashtu edhe sërgjyshen. Edhe sërgjyshen, sa me fat që jemi o jeta. Dhe këtu përfundon dhe intervista ime me jetën.